Shtrëngimi i çmimit të naftës ka reduktuar ndjeshëm numrin e anijeve të peshkimit që dalin në det në Durrës. Kreu sindikatës së peshkimit, Klodian Kapiti, thotë se ky sektor kishte vendosur të zhvillonte një grevë këtë të premte nëse nuk do ndërhyjë për normalizimin e situatës së krijuar, ndërsa presin që nga një korriku të hyjë në fuqi vendimi i qeverisë për rimbursimin e karburantit për këtë kategori. Atëherë që me nisjen e luftës në Ukrainë, me rritjen e çmimit të naftës në bursën ndërkombëtare, peshkimi ka qenë një krizë dhe është një krizë shumë thellë. Jo vetëm për shkak të rritjes, edhe kryesore është rritja e çmimit të naftës, por edhe për shkak sepse po tregohet një mos interes më për këtë sektor, qoftë nga peshkatarët shqiptar, por edhe nga peshkatarët e huaj që kanë qenë të punësuar në flotën e peshkimit shqiptar. Tani, që të jemi të sinqertë, dje ne shpallëm për grevën, mbyllëm derën e portës dhe hym në një grevë. Kjo pothuajse për 3 muaj peshkimi ka qenë në një grevë të heshtur, nuk ka pas reagime publike, se kemi marrë rast pas rasti, kemi marrë garanci që kjo situatë do marrë zgjidhje. Se që është e vërteta, ka pas një dëshirë, ka pas qasje edhe nga qeveria që kjo situatë marri drejtim. Dje është marrë, ka qenë një mbledhje rreth orës 3 deri në 4 mas ditës në rang ministrin në Ministrinë e Financave dhe duke qenë pjesë Ministria Financave dhe Ministria Bujqësisë të dyja ministrat, dhe është marrë një garanci e plotë që mas datës një korrik ose maksimumi dhe ditë që pari korrikut, do hyn fuqi skema që ne kemi paraqitur tek ministria jon për mbështetjen e karburantit me 400 lekë për litër. Në lidhje me trefishimin e çmimit të produkteve të detit përfaqësuesi i peshkatarëve në Durrës, sqaron se kjo gjendje vjen edhe si pasojë abuzimit nga njësi tregtare, duke penalizuar në radhë të parë ata që operojnë në sektorin e peshkimit e më pas edhe konsumatorët. Jemi të sinqertë, këtu ka firma që abuzojnë në çmim, pavarësisht se bursa del X lek sot, ka firma që e majnë çmimin më lart se bursa. Ne kemi kërkuar edhe nga Ministria e Financave që çmimin e bursës, çmimin e naftës ta marrim nga Ministria e Financave ose sa çdel nga bordi i cili është ngritur nga qeveria që të menaxhojë këtë situatë, duke mos u bazuar tek firmat në Porto Romana. Pra duhet ta marrim nga Ministria e Financave direkt. Kjo situatë kështu është zgjidhur domethënë, vetë çmimin do ta marrim nga atje dhe mbështetja do jetë po nga Ministria e Financave. Sa merret aktualisht nafta? Sot është 1800 lekë për litër me gjithë TVSH që e marrim ne. Dhe shumë shtret, pra duhet të kuptojmë diçka. Si mas gjitha llogarive që bëjmë ne, me orë punë, me kile peshku, me naftë argjume, në qoftë se nafta peshkimit kalon 700-800 lekë për litër, peshkimi është në deficit. Është marrë vendim që mas datës një rik, dhe jetë çmimi bursës minus 400 lekë.